peshk, skampi. Një unaz me kokë krokodili, tigri. Pantere. Panter Cartier, panter. Po, ha? Edhe Patek Philippe, ora me diamonds, all diamonds. As, oh, yeah. Yeah. Oh, yeah. Pse jo, pse mos ta gëzojmë dhe këtë pjesë, kur po, kemi të përmbushur plot e përplot pjesën profesionale. Po Mimi, po ti e di ku jeton apo jo? Unë e di ku jetoj, unë sa kam 10 legët asë njëri u të vla. Unë kam legët e familjes time, e përdor Facebook-un si dua unë. Si që ndajmë punët, ndajmë dhe jetën private. Sigurisht që është dhe një lloj strategjie, dua ta them këtë, sepse unë jam shumë e vonuar në hapjen e akauntit tim. Po? Jam më e vonuar. Sa ke që, kam sa vetëm 2 vjet që e kam hapur. Dhe kanë qenë shtytje studentët, o zysha gjithë punë që bën nuk ti shef njëri tha. Si ndihesh ti kështu? As merr vesh lajme, çfarë bën vetëm televizori merr vesh lajme tha dhe që shtytës që unë e hapa. Kur e kam hapur, kam filluar vetëm duke shfaqur punët e mia. Çfarë ndodhi? Të vjen keq kur shfaq gjithatë art dhe merr 2 like, 3. E të mëshme. Plus 4. Po. E kupton? Po. Edhe thashun duke menduar, thash, e di qa unë, po nxjerë një peshk njerë t'a pravoj. Nxora peshku, nu? Edhe ranë... 70 like peshku. Ranë... Interesante. Ti nxore... Thash unë, t'a nxjerë i Versace, sa do mari me dusa. Do me ti nxore peshku... 100 like Versace. Ti nxore peshku dhe ranë në rjetë gjithë peshqit e tjerë, që... Po, të ndojshë. Pas taj thash unë, nxjerë roba firmato Gucci. Mm. U bë Gucci fenomen, po ha bukë sot e kësaj dite. Si bë Gucci? Edhe unë like mora, edhe Gucci u bë me rol pa diplomë, në me thonë, po bëhet me rol, se Shqipëria, kupto? Tu që rrugë që unë duke e sur tak, është me rol. Po kuptoj farë, po që po fjetë, nuk e di. Po flasë për një Gucci që lindi pa kuptuar, edhe u vu në skenë nga rruga, pa diplomë, pa studime, u frimzua nga Riselda, nga gjëra që nxjerr Riselda në Facebook dhe në Instagram, po frimzua vetëm nga pjesa rrobave, kupton? Jo nga pjesa profesional, se pjesën profesional nuk arrin dot ta bëj. Se s'ka si ta bëj kur je pa shkollë, nuk e bën dot. Edhe u kriju imazhi. Unë ja kam idenë se për çfarë po flet, me të thënë drejtën, që tregohemi të sinqertë. Por për ata që nuk e din, ndisni këtë insertin dhe kuptoni se çka ka bërë kjo vajzë. Se ishte një çik shumë e çuditshme. Na, me na, të duket vetë se ke bërë një tuar me fuksh.